Benita Zena dhe Klodian Mihaj janë përfshirë së fundmi në një përplasje shumë të ashpër dhe të tensionuar, e cila ka tronditur atmosferën brenda shtëpisë dhe ka tërhequr vëmendjen e të gjithë banorëve. Ngjarja ka ndodhur teksa ata po qëndronin në obor, në një moment që fillimisht duke i qetë, por që shumë shpejt u shndërrua në një debat të rënd me tone të larta dhe akuza të forta. E pranishme gjatë gjithë situatës ishte edhe Eliona Binakaj, e cila u gjend mes dy zjarreve dhe pa nga afër për shkallëzimin e konfliktit. Gjithçka nisi kur Klodian Mihaj, në mes të bisedës, hodhi një akuzë të drejtpërdrejtë dhe shumë ofenduese ndaj Benitës, duke i thënë se ajo mashkullin e do vetëm përpara. Kjo deklaratë u përjetua si një sulm personal nga këngëtarja, e cila u shokua nga fjalët e tij dhe reagoi menjëherë me nervozizëm të madh. Benita e konsideroi këtë si një fyerje të rëndë jo vetëm për veten, por edhe për parimet dhe dinjitetin e saj si grua. Situata doli jashtë kontrollit kur Klodi vazhdoi me akuzat të tjera, duke përmendur edhe emrin e Endrit, duke i thënë: "Ti e përmend Endrin përpara." Ky moment e thelloi edhe më shumë konfliktin, pasi Benita e pa këtë si një përzierje të papranueshme në jetën e saj personale. E prekur rënd emocionalisht, ajo u largua nga obori duke bërtitur dhe duke shpërthyer në lot, ndërsa zëri i saj dëgjohej në të gjithë ambientin. Gjatë largimit, Benita ju drejtua Klodit disa herë me fjalët: "Mare duhet me të ardh", duke shprehur hapur indinjatën dhe zhgënjimin e saj për mënyrën se si ai kishte zgjedhur ta sulmonte publikisht. Tonet e saj ishin të forta, por mbartnin edhe shumë dhimbje, duke treguar se situata e kishte prekur thellë në aspektin emocional. Pasi hyri brenda shtëpisë, Benita u fut menjëherë në tualet, ku shpërtheu në të qara të mëdha dhe të pakontrolluara. Ajo qëndroi për disa minuta aty, duke u përpjekur të qetësohej, ndërsa lotët dhe dridhja e zërit tregonin se përplasja kishte lënë gjurmë të thella tek ajo. Banorët e tjerë u shqetësuan nga gjendja e saj dhe disa prej tyre u përpoqën ta ngushëllonin dhe ta mbështesnin emocionalisht. Më vonë, gjatë bisedave me banorët brenda shtëpisë, Benita u shpreh se ishte thellësisht e lënduar dhe e zhgënjur nga Klodi, duke theksuar se nuk e priste kur një sjellje të tillë prej tij. Ajo tregoi se kishte pasur një mendim krejt tjetër për të dhe se fjalët e tij kishin kaluar çdo kufi respekti. Sipas saj, akuzat për interes financiar ishin të pavërteta dhe fyese, dhe ajo ndihej e poshtëruar nga mënyra se si u trajtua. Nga ana tjetër, sjellja e Klodit u komentua edhe nga banorët e tjerë, të cilët u ndanë në mendime të ndryshme. Disa e konsideruan deklaratën e tij të tepruar dhe të panevojshme, ndërsa të tjerë menduan se debati kishte ardhur si pasojë e tensioneve të akumuluara prej kohësh mes tyre. Megjithatë, shumica ranë dakord se mënyra e komunikimit kishte qenë e gabuar dhe kishte përshkallëzuar situatën. Kjo përplasje e fortë ka lënë pasoja të dukshme në marrëdhënie mes Benitës dhe Klodianit, duke krijuar një distancë të madhe mes tyre. Mbetet për tu parë nëse dy banorët do të arrijnë të ulen dhe të sqarojnë keqkuptimet, apo nëse kjo ngjarje do të shënojë një pikë kthese të pakthyeshme në raportin e tyre, duke sjellë tensione dhe zhvillime të reja në ditët në vijim brenda shtëpisë. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.